Rreshtjet e mëdha të borës kanë bllokuar plotësisht zonat më të thella të vendit, ndërkohë në gjithë Kosovën qarkullimi është vështërsuar dukshëm. Komuna e Ferizajt ka formuar shtabin emergjent për të dalë në ndihmë banorve, derisa rrugët në shumë fshatra po pastrohen, disa lagjet fshatit Arakaj të Ferizajt mbesin të bllokuara. Banorë thonë se për 2 javë nuk është vërejt kompani pastrimi në këtë fshat, kurse 140 shtëpi mbesin të bllokuara. Na kem bo kërkes disa herë, kem thirën të komunës, kompania që ka fitu tenderi, në mund prejt premtës që i thrasëm, asë njerë nuk ju kanë përgjith ftesës tonë. Banorët janë gjithë bloku, në mund si, do mund se lagja honi i ri, është i bloku prejt premtës, intervenimi i komunës nuk ka ndodhë, rrugët janë gjithat bllokuar, nuk autobusi kalon 5 herë në ditë, domthonë ka vështirësi të mëdha, nxënësit ka kalojnë për me shku në shkollë, kanë probleme të shumta, do të futen në borë ose rrezikshmëria është edhe prej veturave që kalojnë, janë bërë veç kanalet edhe s'mund me alshu rrugën në anën tjetrës. Problem edhe lëvizja automjeteve dhe nxënësve. Në gjendje ishme të mirë nuk janë as autobuset, kurse shumë banor pastrojnë borën para shtëpive të tyre. Fshati Arakaj ka 400 shtëpi dhe mbi 1000 banor. Nuk është pastruar as bori i shkollës, andaj banorët janë në hall. Pisporin punë sa bas, ku kina bo me dolë, të sënë heshin fëmija, plus kjerët të mejtë, me mëzi që kina shku, pëshin edhe vetë edhe ati pusht, e po të qysh bojnë kjerët, autobusi vjen 5 herë në ditë, s'ko me mëndzi që delë, këjtë është problem, katastrofë është ja. Rrugët janë mbyllër gjithë, pastrimin ka nërë pak ma herë, të dhe mos ka orë kush me pastru rrugën. Qa po bëjnë e ka punë, qa po i konë ati të blokumë? Po e së për, ato blokumë me vëshia dhe vetë. Rrugët si janë qelta, herët së mujnë me bëjnë levizin, zonë sa pa s'kanë shumë shuëllësët. Në 7 sot e shkujnë punë, që shto, së kërë peshqeni, blëku me këtë rrugët. Kur shdhe mi qëllë, shka të mi mi qëllë vetë? Shka po ekme si do mas rruga Iliria, edhe rruga Honi Iria është e blëku me tërsisht. Ati s'kallohet heq me kur gjo, sot më nxes, minë zikimi shku në punë, t'ingrej kërët njona pas tjetërës. Së po di që me thonë, kush sot të përgjigjë, që dy avë i kimi thirë pëndër prej, zvjen kur kush. Në komunën e Ferizaj thonë se kamionet janë dërguar në Arakaj dhe kanë bërë pastrimin e borës, por me që vazhdo të bje borë, është vështirë të mirëbahën rrugët. Në shtabin e emergjent të kësaj komunë, thua se janë shumë rrugë lokale që duhet të mirëbahën që është e pamundur. Vështirësi ka në gjdo kun, edhe në qytetë edhe në fshatë, po janë të kalushme, po dikush po pritë edhe borët, ndështë me afqe që është e pamundur me bërë një gjotë tjilë. Po, i kemi 914 rrugë me emna që janë në qytetë, edhe 400 e kusur rrugë në fshatra me lagje, dë bëjë 1300 rrugë e rrugica. Oshtë një teritor shumë i asi, po ja kemi arritë. Komune e Ferizajt kanë një mirëmbajtje edhe 25 rrugë kryesore në qytetë dhe lagjet periferike, ka angazhuar disa kompani për pastrimin e borës. Në anën tjetër, banorët e fshatit Arakaj kërkojnë një mobilizim të komunës që jetën e këtë fshat të zhvillohet normalishtë.